Publikohet raporti I Progresit, theksohet se Maqedonia e Veriut nuk bëri asnjë hap për ndryshimet kushtetuese. Vlen përsëri qëndrimin se Bekim Sali do t'jetë zëvendës kryeministër në vend të Izet Mexhitit. Vetëm 35% e kandidatëve dorëzuan raport për donacionet e fushatës zgjedhore. Lëvizjeve të vendosje mandaton Glau Konjufsën për kryeministër të ri të Republikës së Kosovës. Të nderuar shikues, përshëndetje. Raporti I Progresit për Maqedoninë e Veriut është mbushur me kritika të shumta. Në raportin që sot publikoi Komisioni Evropian thuhet se Maqedonia e Veriut nuk bëri asnjë hap për ndryshimin e kushtetutës. Në raport po ashtu thuhet se vendi nuk ka shënuar as pak përparim në reformimin e sistemit gjyqësor dhe në luftën kundër korrupsionit, duke theksuar se pavarësia e përgjithshme dhe autonomia financiare e gjyqësorit minohet nga ndërhyrja dhe presioni nga degët e tjera shtetërore. Komisioni Evropian ka publikuar sot raportin e Progresit për Maqedoninë e Veriut, sipas të cilit vendi nuk ka shënuar përparim këtë vit. Përpos kritikave në fushën e gjyqësorit dhe luftën kundër korrupsionit, vendi vazhdon të ketë ngjecje në procesin negociues për shkak të kontesteve me Bullgarinë. Maqedonia e Veriut është plotësisht e harmonizuar me politikën e përbashkët të jashtme dhe të sigurisë së BE-s dhe vazhdojnë përgatitjet teknike në lidhje me udhërfyesit dhe planin e veprimit për negociatat pas klasterit të parë, por deri më tani nuk kanë ndërmarrë hapat vendimtar për të avancuar në negociatat për antarësim dhe duhet të ndryshojë kushtetutën në përputhje me përfundimet e Këshillit të vitit 2022 për të ecur përpara në rrugën drejt BE-s. Në raport thuhet se vendi nuk ka shënuar as pak përparim në reformimin e sistemit gjyqësor dhe në luftën kundër korrupsionit, duke theksuar se pavarësia e përgjithshme dhe autonomia financiare e gjyqësorit minohet nga ndërhyrja dhe presioni nga institucionet e tjera shtetërore, duke përfshirë përpjekjet e parlamentit për të ushtruar presion mbi anëtarët e Këshillit Gjyqësor që të japin dorëheqje dhe burimet e kufizuara financiare të ndara. Korrupsioni mbetet I përhapur në shumë fusha dhe është një çështje shqetësuese serioze. Tragjedia e 16 marsit 2025 në Koçan, gjatë së cilës një zjarr shpërtheu në një klub duke vrarë 62 persona dhe duke plagosur mbi 190 të tjerë, zbuloi sfida të qëndrueshme sistematike mbi zbatimin e masave antikorrupsion. Masat parandaluese dhe shtypja efektive e korrupsionit duhet të përmirësohen. Aktakuza e ngritur ndaj kryetares së Komisionit Shtetëror për parandalimin e korrupsionit, e cila çoi në dorëheqjen e saj, ka vënë në pikpyetje besueshmërinë e institucionit. Po ashtu thuhet se rastet e korrupsionit të nivelit të lartë shpesh prolongohen, vjetërsohen ose rezultojnë në dënime minimale, gjë që forcon skepticizmin publik në lidhje me efektivitetin e luftës kundër korrupsionit. Në raportin e Progresit, Komisionit Evropian është vlerësuar përparimi I Shqipërisë dhe Malit të Zi në rrugën e përmbushjes së reformave që çojnë vendet në antarësimin e plot në Bashkimin Evropian. Tirana dhe Podgorica kanë demonstruar angazhim qëndrueshëm ndaj reformave thelbësore dhe ndaj përmbushjes së standardeve të BE-s dhe sipas Komisionit Evropian, nëse vazhdohet ky ritëm, Shqipëria të përfundojë negociatat deri në vitin 2027. Shqipëria dhe Mali I Zi mbeten vendet lidere në rajon sa I përket përparimit të tyre drejt rrugës eurointegruese. Sipas raportit të Progresit që u publikua sot nga Komisioni Evropian, të dy vendet kanë shënuar përparim të ndjeshëm në procesin e tyre të negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian dhe kanë demonstruar angazhim të qëndrueshëm ndaj reformave thelbësore dhe ndaj përmbushjes së standardeve të BE-s.
Shqipëria ka bërë një progres të pa precedent. 5 nga 6 grupe negociuese janë veç më të hapur, duke mbetur vetëm një, i cili mund të hapet këtë nëntor. Ky rezultat i shkëlqyer është një njohje e angazhimit të politikës së jashtme të Shqipërisë dhe aspirata e qartë e shoqërisë së saj për në BE. 91% e qytetarëve të Shqipërisë mbështesin antarësimin në BE, që është numri më i lartë nga të gjitha vendet kandidate. Komisioni Evropian pret që me këtë ritëm Shqipëria të përfundojë negociatat deri në vitin 2027. Malizi nga ana tjetër ka përmbyllur 4 kapituj negociues gjatë vitit të kaluar dhe po punon për mbylljen përkohësisht të kapitujve të tjerë deri në vitin 2025. Nëse ky ritëm i reformave vazhdon, Malizi pritet të përfundojë negociatat e pranimit deri në fund të vitit 2026. Ndërkaq përparimi i mëtejmë i Serbisë në rrugën drejt Bashkimit Evropian mbetet një sfidë, pavarësisht se në raport janë përmendur disa hapa pozitiv që kanë ndërmarrë vendi për harmonizim me legjislacionin e BE-s. Në raport theksohet se polarizimi në shoqërinë serbe është thelluar në sfondin e protestave masive që po zhvillohen në të gjithë Serbinë, që nga nëntori i vitit 2024, duke reflektuar zhgënjimin e qytetarëve për shkak ndër të tjera të korrupsionit dhe mungesës së perceptuar të llogaridhënies dhe transparencës. Serbia pritet të kapërcejë ngecjen në fushën e gjyqësorit dhe të drejtave themelore në përgjithësi dhe të përmbys urgjentisht kthimin prapa në lirinë e shprehjes dhe erozionin e lirisë akademike. Sa i përket Kosovës, raporti potencon se vonesa në formimin e institucioneve pas zgjedhjeve të përgjithshme të shkurtit ngadalsoi progresin e reformave që lidhen me BE-n. Normalizimi i marrëdhënieve me Serbinë dhe zbatimi i angazhimit të dialogut mbeten një pjesë integrale e perspektivës evropiane të Kosovës. Komisioni është i gatshëm të përgatisë një opinion mbi kërkesën e antarësimit të Kosovës nëse kërkohet nga Këshilli. Komisioni ka ndërmarrë hapat e parë për të hequr gradualisht masat kundër Kosovës që janë në fuqi nga maji i vitit 2025. Hapat e ardhshëm mbeten të kushtëzuar nga deeskalimi i qëndrueshëm në veri. Komisioni synon të heqë më tej këto masa me kusht që të arrihet një transferim i rregullt i qeverisjes lokale në veri pas raundit të dytë të zgjedhjeve lokale dhe deeskalimi të jetë i qëndrueshëm. Bekim Sali i Partisë Alternativa pritet të emërohet në postin e zëvendës kryeministrit të parë, të cilin do ta lërë bosh Izet Mexhiti. Këtë ka bërë ditur zëdhënësi i Vlenit Driton Sulejmani, i cili u shpreh se Sali në atë pozitë do të jetë si përfaqësues i koalicionit dhe jo i partisë. Sulejmani mohoi edhe vërtetësinë e qëndrimit të zëdhënësit të Znamit, i cili ka thënë se Vleni e mashtroi VMRO të PMN në Shkup, duke mos votuar për Orçej Gjeorgjevskin. Zëvendës kryeministër i parë në vend të Izet Mexhiti do të jetë Bekim Sali i Partisë Alternativa. Këtë e konfirmoi zëdhënësi i Vlenit Driton Sulejmani, i cili u shpreh se Sali në atë pozitë do të jetë si përfaqësues i koalicionit dhe jo i partisë, ndërsa për ndryshimet e tjera kadrovike tha se do të vendosin në mënyrë shtesë. Ne vetëm se jemi duke funksionuar si Vlen, të gjithë ministrat momental që janë e kanë përfaqësuar Vlenin, jo subjektet e tyre politike, dhe e tillë do të jetë situata edhe pas tyre zgjedhjeve. Zotri Bekim Sali do të jetë zëvendës kryeministri i parë që do përfaqësojë Vlenin, kurse sa i përket çështjeve tjera kadrovike ende nuk ka ndonjë vendim konkret dhe do të shohim në ditët në vijim se çka do të ndodhë. Sulejmani komentoi edhe qëndrimin e zëdhënësit të Partisë Nam Nikola Memov, i cili ka thënë se Vlen e mashtroi VMRO në Shkup dhe nuk ka votuar për Orçej Gjeorgjevskin. Thotë se Memov këtë e ka bërë për të marrë vëmendje mediatike. Vlen aktualisht është forca e dytë politike në vend dhe si e tillë ne besojmë se nuk mund ta zbresim diskursin në nivele të këtilla. Kjo është edhe një përpjekje e zëdhënësit të Znamit për të tërhequr vëmendje mediatike 2 ditë pas zgjedhjeve dhe nuk duhet të merret seriozisht. Ndërkohë edhe vetë Memov e përmirësoi veten. Në një status të ri thotë se atë që e ka thënë brëm është qëndrimi i tij personal dhe jo i partisë. Izet Mexhiti nga Vleni e mori sot mandatin e kryetarit të komunës së Çajirit. Pas 8 viteve ai u rikthye aty ku udhëhoqi për 12 vjet të rresht. Rikthehem sepse Çajiri është pjesë e identitetit tim, është historia ime personale dhe misioni im publik, ka thënë Mexhiti.
Pas 2 mandatave pauzë, Izet Megjiti rikthehet në koltukën e të parit të Çajirit. Megjiti sot e ka pranuar detyrën si kryetari i komunës së Çajirit nga ish-kryetari deri tani Shënvis Arganiu. Po rikthehemi aty ku filloi gjithçka, aty ku mësova çfarë do të thotë të punosh për njerëzit, të dëgjosh hallet e tyre dhe të ndash me ta çdo arritje. Çajiri më ka mbështetur gjithmonë në çdo hap të karrierës sime politike. Në momentet më të rëndësishme, Çajiri ka qenë aty me besim, me përkrahje dhe me forcë. Edhe kësaj here, Çajiri ishte bindshëm krah meje, më dha një fitore të pakontestueshme, që edhe njëherë e dëshmoi fuqinë dhe peshën tonë politike. Këto janë disa fjalë që ai ka shkruar në rrjetin social Facebook, nga ku njoftoi se ka planuar detyrën. Rikthehem sepse Çajiri është pjesë e identitetit tim, është historia ime personale dhe misioni im publik. Në çdo fazë të jetës sime, Çajiri ka qenë forca që më ka mbajtur drejt, që më ka kujtuar pse ja vlen të punosh për njerëzit e tu. Çajiri im, përpara nesh qëndron një kapitull i ri. Kujtojmë se Izet Megjiti në këtë zgjedhje lokale është përballur me kandidatin e Aleancës Kombëtare për Integrim Boja Rësmani dhe Ice Kolevski nga Partia e Punëtorëve, nga ku Megjiti fitoi që në raundën e parë me 15.776 vota, i ndjekur nga Osmani me 12.308 vota dhe Kolevski me 705 vota. Kryetari i Çajirit në 2 mandatat e fundit, gjegjesisht 8 vite, ka qenë bashkëpartiaku i Megjitit Vis Arganiu. Transparency International Maqedoni njofton se vetëm 1/3 pjesëmarrësve në zgjedhjet lokale kanë dorëzuar raporte për donacionet e fushatës zgjedhore. Organizata thekson se sundimi i ligjit në vend po stagnon. Në kategorinë e ngjarjeve pozitive përfshihen hetime për abuzime në institucione private, në Rek Manastir dhe në Spitalin e Prilevit. Transparency International Maqedoni në kuadër të aktivitetit të saj mujor për ndjekjen e rasteve dhe veprimeve që lidhen me sjellje korruptive dhe luftën kundër korrupsionit, në shtator ka regjistruar disa ngjarje të dyshimta, ndërto veçohet raporti për donacionet e pranuara nga partitë politike gjatë fushatës zgjedhore, ku vetëm 1/3 e pjesëmarrësve kanë dorëzuar raport. Sipas Komisionit Shtetor për Parandalimin e Korrupsionit, vetëm 1/3 e pjesëmarrësve në fushatën zgjedhore kanë dorëzuar raporte për donacionet, gjithsej 35% e pjesëmarrësve kanë dorëzuar raporte për donacionet e pranuara. Brenda afatit janë dorëzuar gjithsej 61 raporte, që përbëjnë rreth 35% e pjesëmarrësve në procesin zgjedhor. Ndër ngjarjet e dyshimta përmendet edhe fakti që për shkak të provave të reja, prokuroria ka zgjeruar hetimin për zjarrin në diskoklubin Puls në Koqan, gjykimi për të cilin është caktuar më 19 nëntor në sallën speciale të gjykatës në burgun e Dirizovës. Sa i përket sundimit të ligjit, Transparency thekson se vendi është në proces stagnimi dhe ndodhet në vendin e 64 bashkë me Ganën, Argjentinën, Kazakistanin dhe Mongolinë. Nga ana tjetër, në kategorinë e ngjarjeve të pastra, organizata ka përfshirë hetimin për abuzime dhe keqtrajtimin në institucione private për kujdesin e të mëshuarve, hetimin e ri për keqpërdorimin në Rek Manastir, masat e paraburgimit për 6 persona dhe masa kujdesi për 15 të ndaluar në rastin e Spitalit të Prilepit, si dhe kallëzimin penal kundër ish-drejtorit në ndërmarrjen publike e pyet kombëtar Manastir për shkak të dyshimit për veprën penale mos kryerje e detyrave zyrtare me kujdes. Vazhdojmë me lajmet. Kryeministri në detyrë dhe kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti ka bërë ditur se pas diskutimeve të zgjeruara dhe të thelluara brenda lëvizjes, mandati i dytë për krimin e qeverisë do t'i besohet Glau Konjufcës. Unë dua të bëj një propozim të menduar mirë. E bëj jo për të bërë një lajm, ka thënë Kurti, duke shtuar se ky vendim është rezultati i vlerësimit dhe besimit të madh që ai dhe gjithë lëvizja kanë tek Glau Konjufca. Kurti ka theksuar se lëvizja është gjithmonë e gatshme për zgjedhje, por po ashtu edhe përgatitur për to. Nën kryetari vetëvendosjes Glau Konjufca ka planuar nominimin si mandatari dytë për krimin e qeverisë. Sipas tij, kjo përgjegjësi është një thirrje nga detyra publike. Këtë e bëj si thirrje nga detyra, e cila na shndron në shërbëtor të interesit publik. Cili është interesi më i thellë publik i popullit dhe shtetit tonë në situatën ku ndodhemi? Lëvizja Vetëvendosje e ka definuar këtë interes në 2 shtylla.
në rrethonat aktuale. Së pari, shmangja e 2 parë zgjedhjeve të mundshme brenda 3 muajsh, dhe së dyti, votimin e buxhetit për vitin 2026, pa të cilin rrezikohen dimensionet vitale të qytetarëve tanë, prej mbi 80.000 pagave të sektorit publik, pensionet e shtesat e fëmijëve sipas rritjeve të planifikuara, e deri te projektet ekzistenciale për shoqërinë tonë. Çështja jo më pak urgjente është edhe votimi i menjëhershëm i planit të rritjes së Bashkimit Evropian. Do të ishte e pafalshme nëse për shkak të tekave të partive politike e humbim mundësinë e përfitimit të benefiteve qindra milionëshe, duke u krekosur se po shkojmë në zgjedhje. Agjencia e Kombeve të Bashkuara për Refugjatët Palestinez tha se më shumë se 75.000 palestinez zhvendosur po strehon në 100 ndërtesa të saj në rripin e Gazës, shumë prej cilave janë dëmtuar në sulmet izraelite në enklavë. Në Gaza, gati 75.000 persona të zhvendosur janë strehuar në mbi 100 ndërtesat agjencisë, shumë prej tyre dëmtuara dhe të mbipopulluara, tha agjencia në një deklaratë në kompaninë amerikane të mediave sociale X. Zyra shtoi se gati 288.000 familje palestineze kanë mbetur të pastreha, ndërsa civilit të zhvendosur përpiqen të mbjetojnë në zona të vogla dhe të mbipopulluara ku mungojnë nevoja themelore. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë në Gaza, forcat izraelite kanë vrarë mbi 68.800 palestinez në enklavë dhe kanë plagosur më shumë se 170.000, sipas shifrave zyrtare. Një komandant paraushtarak sudanez ka ekzekutuar më shumë se 2.000 civil në qytetin perëndimor El Fasher, duke u bërë fytyra e masakrave që po kryhen nga forcat e mbështetjes së shpejtë rebele në rajonin e Darfurit. Disa video pamje tregojnë se një nga komandantët e RSF-s të njohur si Abu Lulu, duke qelluar me pambëshirshëm njerëz nga afër një nga një në qytet, duke i dhënë atij nofkën kasapi El Fasherit. Në mizoritë e fundit të kryera në El Fasher, ai personalisht vrau mira dhe dokumentoi vrasjet masive të civilëve të cilat i pranoi drejt për drejt. Doja të vrisja 2.000, por jam i sigur se numri i kaloi 2.000-shin, por unë gatrova me llogaritjen, tha Ebu Lulu në një transmetim të drejt për drejt në TikTok. E humba sensin, por do ta bëj përsëri duke filluar nga zero. U mburr ai, ndërsa militant të milicisë RSF u shfaqen duke qeshur me të. Presidenti Amerikan Donald Trump ka dalë publikisht në mbështetje të Andrew Cuomos në garën për kryebashkiak të New Yorkut, duke u bërë thirrje votuesve të mos zgjedhin kandidatin progresist dhe kryesuesin aktual të sondazheve Zohran Mamdani. Nëse ju pëlqen apo jo Andrew Cuomo, nuk keni zgjidhje tjetër. Duhet të votoni për të dhe të shpresoni që ai të bëjë një punë të shkëlqyer, shkroi Trump të hënën në mbrëmje në Truth Social. Duke reaguar ndaj kësaj mbështetje, ish-guvernatori i New Yorkut Cuomo u përgjigj: ai nuk po më mbështet mua, ai po i kundërvjet Mamdanit. Më herët presidenti ka deklaruar se do të hezitonte t'i dërgonte qytetit më shumë se minimumi fondeve federale nëse Mamdani fiton zgjedhjet, ndërsa Mamdani tha se do ta trajtojë atë deklaratë ashtu siç është, si një kërcënim. Po mbyllim këtë edicion të lajmeve këtu të ndëruar shikues për të takuar sërish në ora 18:55. Mirëmbëjtje deri atëherë.